Pan deri të atërë mirësardhën në Business Tuesday Talks, është një prej aktiviteteve që dhe qimë të këtë. Për të tërë të me në zhjetë një safet të ndërru, respektu, në suku për tema të nëshërshme, që lidhen me shalën dhe lidhen me biznesin, me konsumatorin dhe me biznesin start-up. Diskutimi sot shumë komencim pak më të mashtu në shumë se ato temat klasike të biznesit, një po në fund ditës kemi me po që edhe tema e sotshme ose diskutimi rreth temës sotshme në fund ditës kam në aroni konkluzion për dhe rreth biznesit, rreth mirëqenjes tonë, rreth mënyrës se si një sillemi, si individ, si qytetar, po në fund ditës edhe si konsumator. Edhe për këtë temë, sot kemi një panel të respektum, mjaf për që kështë divers në kuptimin e reprezentimit, backgroundeve ndryshme, edhe përvojave të reja, kështë që me shumë knasi sot dhe të klasim për për quj për rjetet socialet, gjithë mund të inspirun për i filmit The Social Dilemma. Mësafirë sot kemi Taulan Abazin nga Dua, mirëzejrë dhe Taulant. Taulanti sigurisht kome na folë ma shumë për vetën dhe për kompaninë tashmë ku është, mirë po ka jetu një kod gjatë ose gjithjetën e vetën diaspor, kështë që pikpamja jo të kome qenë sigurisht mjaftë e mirë së ardhën. Në anën tjetër kushtim Krasniqi, kemi qytë IT professional, i cili momentalisht është njip, ku mirë po një kostesh një kështë ndjekë si filmave, një kritik mjaftë mirë, entuziasti filmave, edhe besoj që kime pas një diskutim të mirë. Kaltrina Kulgeci, mjeke përgjithshme, sigurisht po ashtu njajtë një perspektiv ndryshe për rreth filmit, dhe Visar Geci, një miki jam i vjetër, dinosaur të dëtë jemi kështu përka mosha, arkitekt i njoftën dhe shumë profesionet tjera. Kësha pas qef kushtrim me fillu përshkak se përmenda që filmi The Social Dilemma është një për filmeve cila kanë zi debat për ata që kanë po, mirë po edhe për ata që se kanë po, sigurisht kanë dëgju për filmin. është një filmi cili për te aspektit shëqnor edhe mënyrës nështa që ka filmi synon, bezej kanë gjallë debat të shumët për biznesin, për etikën edhe për krejtë ta se qysh komunitetet të reagojnë. Pra njështë të të dhe se kjo veç e ka vazhdu, nështë e ka dhona një flakt dytë këti debat, e sepse këtë debat veç e egzistan në në këtë rrëth, të pas parasysh se qëfar zhvillimi kanë pas rjetet sociale, tash ka ona artistike nëse isha qas, ajë dokumentar më ka përqy te për shumë mënyra se se kanë realizu, do me thonë, edhe për ka personeli kanë marë krejt njerës cilët kanë punu, tamam këto platforma që ne i përdorëm çdo ditë për me të bëdo më thonë ma të besushëm krejt ato që ka flitet në mrapa, për me tamam aje qëlimi një dokumentari me transmitu një mesaj që cilën e ka pas do më thonë si tematik që është jelan. Në atë aspekt do më thonë ka qenë shumë i mirë, edhe dyta edhe ilustrimi që kanë përdorë këta duke i personifiku atë AI, atë inteligencën artificiale në mrapa që na kërë paramendojme me rrën e lidhëm ose me matrikës e diqka krejt diqka të jetë imaginative, aj personifikim ka pëllqy te për shumë. Një qasje t'il e ka bo filmin që tash si film ka mu diskutu te për shumë, edhe më vjen mirë që ka qelet e ka rrin gjallë që tash edhe njerë këtë debatin në rrëth rjetëve sociale, a është të rëzikshme, sa është të rëzikshme, apo është si me thonë e dy anshme, varsisht se që që përdorë, e anët tashti të profesionit të ne qëndroj këtu, faktikisht, se mësmuj me pa këto ndryshe vetëm se pe i profesionit tem. Kështu që është një film që... Do me thonë, duke qenë që je profesionist i IT-së, e diskutum që dhe maherët keni pas angazhim edhe në platforma, po që i, ose keni qenë kontakt me platforma lokale që kam pas synim dhe zhvillimin e rjetëve sociale, po e quj, a ka ndru diçka në shtanë mendim, në perceptim? Nuk mendoj që i ka ndru diçka, zakonisht është një grupe njerëzve që janë pak paranojake dhe i presin këtu tema për me arsuetuat paranoizmin e tyne. Në anën tjetër, tash të bëmi real, rëzikë që të janë përmena, të janë faktike, dhe du të pa tjetër mi trajtu. Po nëse i marëm hapat konkret për mu siguru mas pari si individ, se këtu të mi pas pëj dy qasje. E pëj dy qasjes përdorusit ti si individ që e përdor shdo dhe të rjetet sociale, dhe tash edhe pëj qasjes të biznesit janë pikpamjet ndryshme. Tash ti si përdorus ti kemi, dhe më thonë, sigurosh vetë, se dush me mësu mas pari, se qka është platformë,
çfarë rrezik që mund me pas edhe i siguron veten domethënë atë aspekt për të dhënat personale, për vashmërinë që është një tjetër problem domethënë modern i saj. Apo anës biznesit është rrezik mos me hi në rrjetet sociale. Ato besoj që do të shtjellohet edhe në këtë diskutim më vonë, po është rrezik i madh mos me hy sepse janë tërë të madh domethënë mas pari informativ. Atë kësej me njerë të visori. Pa tjetër. Unë jam një për atyre që s'kom pas Facebook kur. Edhe nështa përmeshtu debatin, kom pas rrjetet tjera sociale, po besoj që Facebooku ka qenë pak ma, ka kriju një farëvarësi edhe nuk e kom pa vlerë në shtume në aspektin social. Nështa qenë që kemi rritë, kemi pas shoqëni, nuk e shoh vetën që kom qenë në tërë, për kundra zë e kom cilësu si diçka pozitive, në fakt shpeshere, e kom pasi një dritë shtesë kur njerës të kam pa të erën. Adin, mundët mu pa edhe një anë tjetër. Visari, për ata që njojnë, edhe për ata që se njojnë, ka qenë një prej edhe përqoj figurave, e diskutu me ma herët, ma aktive në rjetet sociale, visarin e një në rjetet sociale, për më në një për shkollës filore, po në rjetet sociale për vitit 1996. Abuzus. Edhe në Mirtë. Do me thonë, aje dhaj një rjetë sociali e shqiptarve dhe kemi pas ato kanale tona. Mirë po, nga të rega pak historinë e filmit edhe qka filmit ka shti me bo, se është interesant. Filmit e këmë gjithë vetën 100% të filmit. Unë e këmë abuzu me rjetët sociali. Edhe një të e këmë shqizu për biznes, po nuk këmë pas qaqë përfitim sa këmë pas humbje, si jëmë kyshë të nditën e lume, dhe thonë. Edhe shumë pak tani më karo me punu, edhe pse punë që i këna bo, i eksportojnë ashtu në për Luxemburg, në për Gjermani, Austri, edhe fitojnë aqmime në arkitekturë. Po pesi e këmë shetë Facebook-un, me thonë që një 2-3 javë i ka. Masë që ke po filmin. Po, masë e këmë po filmin. 10 minuta se këmë po filmin, në këmë thonë, unë e kam e më shetë Facebook-un me njëherë. Se përket Facebook-u të rejteve sociale për firmë, që tha kolegu, po ka me qelë, se tash automatikisht kërë këmë qelë Facebook-un edhe kërë këmë qelë edhe Facebook-un e firmës edhe ajo më qelë. Kjo një farforme me të obligu ty mësë më qelë Facebook-un, në denë. Po një më qelë akështu që këmë qelë veshtë firmës, po s'këmë po marrën me to. Në dhe gjithë dikon që profesional dhe që mirët që dinë që shpo marrën me rrjetet sociale, se për këtë firmave, nëse këmë kryu atë shkollë, ka shkolla kryu për me menagju një firmë në për rrjetet sociale, që kom bi angazhu ata unë për veti, mo në rrjetet sociale nuk hi. A fajtuar që qëto dy java, ki qenë në tërë? Tërë ju? Tha? Ja, se më konë, tërë ju. Veqë më konë larkë butë allakive. Larkë butë allakive më konë edhe kom pështu, as atë qysh tash ju kom këty jetës teme, bashkë kështu, po shina me dosta, edhe pse po rri fizikisht me ta tash pisho, atër asim këshisha, të najtë Facebook të në kohën, ose o më shujti dikush, ose dikush së më shujti, o shti dulina me akthy, shti zut me akthy, e ku ma shumë ma personale, ato, edhe ka të boj edhe me tipin e njerit, se ka njerës që e kam po të njëti film që akum po dhe une, po aty në syka do kur gjë, se ata jo njën njëherën mujt, ka skrëllit një dyrë të poshtë, syka do kur gjë interesant, varë për njerë, njësoj është edhe alkoholi, për shambull ka njerës dhe pin një birë, dy birë në mramje, edhe ka njerës dhe pin birën e parë dhe pa i pi 5 gojba i sëqot. Adin abuzon, edhe kur e sheti vetën që nuk je për to, e len. Unë e kum po vetën që nuk jam për Facebook edhe për rrjetet sociale dhe kum lanë atë punë e krejtë. Qka në film, nështë realisht, të ka shty me mendu që është momenti, du më thunë të nuk është se ke ditë problemi nështë ose varsin, po qka në film, konkretisht, e ke po, që është qaj trigger, qaj drita? Krimi i jetës tone virtuale, edhe jo reale. Që ajo konë që mu më ka shti me njerë shtu me mshelë, se kom po vetën që veç që më hi ka dole në për ato valjte e botës të rjetëve sociale dhe me një farë forme, kur të ishë në Facebook e kesha një farë 3D komplet botë tjetër, që nuk është reale ajo. Edhe unë kom vendus, Matrix, edhe unë kom vendus me dole për asojna, edhe mu balafaqu me realitetin. Produkte pa pagesë është një sen. A po, që ka përqyma shumë, të i se dha i tha, nëse një produkt e merë një falas, atër du një me di që ju e një produkti. E që ajo kom fjolla ma e mire, dhe nështu dhe kom vonë, të vonë s'ko kur që, une mu po produkti ju. Me do në rovë të në tezga, ja. Faleminderit.
po kthehem te Kaltrina, e diskutum edhe pak nështa edhe në aspektin, nuk po duvisht të aspekti mjekësor, po u diskutu pak aspekti, sigurisht krejt filmi lidhët me aspektin psikologjik edhe me vetë faktin që filmi prek pak ose ndërlidhët me qatë gjendjen emocionalit njerëzë dhe njërën qysh nëzit edhe i trigger që ato pëjquj veprime. Njëjtën ku falim pak edhe për qatë fenomenin FOMO. FOMO, Fear of Missing Out, do me thoni diçka që këto rjetës sociale ta nëzisin një gjendje ku ty të kryohet një varësi për shkak se nëse nuk je, ti me ndënë që je në terë edhe, do me thonë... Qa të isha ndërlidhë të kjesa atiri që përmendi që pajtona me visorin që terë nuk ishë pos me përjetu asë visori asë një një primjevi që në këtë në panel, po generatat matria po Gen Z, që përfshirë ndoshta vitet 96-97 e matri, do me thonë, dhe në 2010-15 akudion, këto generata mendoj që kanë mu përfshin këtë terë dhe nëse nuk janë të kyqën në rjetët sociale, kanë me përjetu tirin që veca u përmendë. Edhe kjo fenomeni FOMO apo GJOMO është një prej fenomenev që unë dhe na që jemi panel prapë ndoshta nuk dhe kishëm përjetu se e kemi një karakter të formume dhe kemi një profesion caktume dhe edhe shoqnime kemi që e kemi pas realin nga kontaktin ndër njerëzor, gjë që edhe njeri është evolu me kontakt ndër njerëzor deri në këto 10 apo 20 vjet e fundit. Mirë, po për gjeneratat e rja, mendoj që është shumë problematike kjo, edhe mendoj që komplet këtë diskutim dhët me qenë edhe mu fokusu për gjeneratat e rja. Për neve nuk është problem, ne visori ka vendos edhe u tërhek, edhe nuk e ka shëqnin, e ka lidhje. Po dhe që visori e ka dhe përvojën para internetet edhe përvojën me internet. Pas internetit, unë kam në familje Gen Z, dhe më thonë vlojë e më është Gen Z, dhe ajë nuk din realitet bo tjetër pa internet. Dhe më thonë vazhdimisht, dhe kjo pjesa Fear of Missing Out është kur stimulohet nga fotografit në dryshme në rjetë sociale, ku vazhdimisht postohen realitetet të cilat nuk janë reale, ti e din që nuk janë reale, edhe vlaun tem nëse pës dhaj e din dhe shëqëria ti që nuk janë reale, mirë po prapë është ajo ndjenja që ndoshta kisha mujt me arrit atë pjesë, edhe kjo të fut me një rreth vicios që nuk të shkopë dhe të mojnë vazhdimisht në depresion, në angth, pasaj prapë futesh në rjetë sociale për me shukët ndjenjë, sepse ajo bën lirimin e dopaminës apo një hormoni lumëturis që njëhet ndryshe edhe ti vazhdimisht jenë në kërkem të ati të asoj lumëturie, të asoj rahatie. Nuk janë të mësum me diskomfort apo me situatat palakmushme. Dhe më thonë, vazhdimisht kërkojnë për internetit. Edhe kjo ka kriju atë vashmërin që menoj që po shfrydzohet shumë prej kompanive të ndryshme, gjithmonë vashmëria, si në shopping, si në konsumim të ushqimit, si në konsumim të drogave të ndryshme, shfrydzohet për shqitje apo për prodhem dhe si që është cik edhe është diskutu në të dhe social dilema po. Ati u diskutu që po je produkt, po je produkt se je i varur, po të mos kishe qenë i varur, zdo të kishe qenë produkt, pa morë parasysh, dhe me thonë, krejt mendoj që lidhe të vashmëria dhe të kjo pjesë, edhe është mësë shumë ti problematike të Gen Z, të gjenerata të rria cilat nuk njojnë realitet tjetër dhe kontakt në dër njerëzor. Në filmin përgjësi, a ka përqy, a është duke e gjazëru? Pak dramatik më shdo, po, sidomos, besoj që më përmishton është dhe fanatik i filmit, po. Disa momente i dim, disa trike që përdore në për filma, kamera gradualisht duke u fokusu në një person, disa efektet filmi që i kam përdorë, mu ka ndokë pak ma shumë dramatike, se jenë fokusu në atë pjesën e vashmërisë dhe në antë negative, po mendoj që ka shumë antë pozitive rrete sociale dhe nuk mendoj që ka me qenë diçka që ka mu shkëput, ose ka mu bo një ndërgjecim njerëzor, që ka mu bo kjo ndërprerje dhe kena me vazhdu në apar rrete sociale. Me u rëgullu ma mirë. Mendoj që dhëtë... Së mu menagju ma mirë. Po, për shambull, në disa intervista tjera që i këm parat këti filmi, është të thëtë, për shambull, alkoholi është abuzu në vitet e 20-ta, apo 30-ta në Amerikë, dhe është okej, nuk ka qenë okej në fakt që është abuzu me alkohol, mirë po janë vetë disu për problemin që ka qenë, si që po vetë disomi në tash për këtë problem, edhe janë marë masat pakten të mos fozitet në ndikimin në alkoholit, që ka reduktu numrin e vdekjeve. Mosha. Mosha është taktu. Mos në qëve se mjesa për jetë. Mos në qëve se...
mos me gjuese mesa po, dhe me thonë kanë marë masa dhe është bëtë diçka na drejtem. Gjithashtu edhe për drogat, abuzimin me droga, apo, pa, apo ushqimi, abuzimin me ushqim që bëtë që është një problematik shumë fast food, apo ushqimi I dëmshëm që dëmëtën shëndetin, për gjitha janë marë masa dhe vedisoj njerëzit. Prap nuk mund është me ndalë njerin për me... për me abuzu prap me internet, sikur që s'mund është me ndalë një person që përmene prej një birë në 5 gaj bira. Men edhe në droga që po përmene, veç ekziston ligji që dhe që ne pej 18 vjetë nuk shërbejnë alkohol. Edhe shkon. E Facebooku thëtë mos jeni këtë pajpost 18 vjetë, e që taj një PM, kush është ato ka hija s'ka hija? Molja? Po, për pezojnë a hindi. Edhe për marë shambull, hindi në internet, qka, ku e diju në ku që tirota e qka bëna, ku sërqirota. Adin, është e pa mundë të kemi posti pa kontrole fëmitën. Adin, din 18 vjetë, së pas 18 vjetë, të bojnë që ka dojnë, masa ne, së problem po. Din 18 vjetë. Ka qenë një debat realisht rrëth filmit, edhe kjo, po du pak me dalë edhe të taulanti, për shkak se edhe është një përfaqësuesi I biznesit, po nuk po du më ndalë vetëm të dua, po edhe një pikpamje nështa e jotja për filmin, po u pa nështa edhe një kërcënim I produkteve apo I shërbimeve në gjeshme këj film. Dhe më thonë, e boni një hap mrapa dhe njerës fillun pak me, po, e diskutush me sa ka me zgjat, po me ndaj e mendim kritik dhe të përdërimit, po, nështëta një opinion I joti, edhe prej duës gjithmonë, po edhe prej te e kështu edhe një përvoje jashme. Po, definitivisht. Tash, pjesa e biznesit, pjesa e bizneseve ose mundësit që ja japin rrjetet sociale bizneseve janë shumë të mëlloja edhe nëse I këqyrim statistikat botënore njerës porin në aplikacione, njerës porin një rrjetet sociale edhe me qatë kohë që po shfrytëzojnë ose po haxhitit koha në rrjetet sociale njëtin kohë pja jep bizneseve të ndryshme të vogla, botënore, lokale, mundësi për mu pa. Aja po vrejtë në Kosovë, aja vrejtë në Gjermani, vrejtë edhe në Amerikë, që nëse para 10-15 vite I ke posë dikon 8 kanale të radijës ose televizorit, I ke posë 24 orë, për që të një 24 orëve, ke mujtë me reklamu të si biznes dikon 3-4 orë në ditë, që ato 3-4 orët kanë kushtu shumë. Në thotë, bizneset e vogla nuk kanë mujtë mu reklamu. Edhe nëse janë reklamu, ka kushtu reklamimi shumë. E tash me qëto rjetët sociale, piki 10 rjetët ndryshme, piki 24 orë mundësi mu reklamu edhe kosto e marketingut ka ra shumë të poshtë në qdo mundësi. Edhe mu është me segmentu, mrena rjetës... E qaj është, tash unë e moj men, gjatë futbolit, nëse kalu Gjermania me Zvicën në futbol, gjatë pushimit o po reklama e veturave, o po reklama e zhiletit, do ka një farë targeti, po apet brendeve shumë të mdoja, si zhilet ose Mercedesit, që ka mujt me targetu, me marketu. Edhe tash, me përshujna me aplikacionin dua, po mujna me targetu shumë në detaje, shumë në regjone edhe mi ajop mundësin shumë biznesi me matë vogla për me thonë, hej, që këtë produkti yti për shtatët në përshqit audiencë dhe një kosto shumë atë lirë, shumë efikase po mund është ti mu targetu edhe me rritë biznesin tanë jo veç lokalisht, po në këtë botën edhe tash më mërmenja nëse shien qëto onë pozitive normal që ko nëse gjesim kanorë Apo kena ma shumë rritjet biznisit, a rritjet debilave. Edhe në aty është pak tragjike që po shohim. Është po, mu marrë menja që është koha që tarë, se të nëse I ki 7 miliard njerës, nëse 50% që aty në jenë në rrjetët sociale. Pra shumë jenë dobet, a? Jo jenë, saktësisht 50%, edhe që ato që janë numërve që kanë të rritë. Tash është koha për më ullë edhe me pyjtë vetën kush dhëtë me regullu, qysh dhëtë me regullu, edhe me qitë pyetjen të vetvetja, si ti që ke ndalë Facebookin këtë, me mujtë edhe me adaptu vetën, me tha, okej, vene onë pozitive për mu personalisht, rrjeti social Facebook, Twitter, pika qëto, onë negative pjenë qëto, në fundë fundit këtë qëto diskutimet që po mojnë për rreth
rrjeteve sociale janë nisën te vetvetja. Në çdo moment që ti për vetë din çka qysh tek ku mundesh me nxjerr anë pozitive. Po është tani më i mirë. Falë që më ndërprer me rrjetet sociale më ju po mundesh kuptite vetvetja se s'po jep vetvetja. Po. Vetë që kriju një identitet rran. Po që edhe vetë i beson. Po dhe atë në tashmë si je vetvetja ti. Domethën nëse mshin e shkrim vetveten. Po të folë për gjenofave të reja që veç janë lindë dhe janë rrit në me rrjetet sociale. Po çajo çik po më, domethënë çik gjenerat për më, çik gjenerat Gen Z o rrit me çit teknologji pa mu eduku me ko. Na pak a shumë përpara e kena pas një farë jete, i kena di çka çu shtek, e shohin ata shot për ona, shohin ona pozitive dhe negative. Po se pyetja është për çik gjenerat tjetër, çysh po se i drejt vitit 2020, edhe hala nuk i në shkolla ose në fakultete social media courses. Nuk ekzistojnë. Jo, i kanë provime kur kam shuar letra këtë hin aty në Wikipedia, se kanë problem ato. E din ku më gjet. Po problemi është që në internet ki gjithçka bash. Edhe në kablove ki çka të lëpsh. Aden. Ki emisione dokumentare shkencore, njëjtë ki edhe ki në internet me lyp Wikipedia ose ki në YouTube me lyp emisione dokumentare, po varet një popull në çka klikon më shumë ti. Te na del media aty numër 1. Aden. Tani, që të sene, qka e lypë ti? Që që eduku për familjes, qka me lypë, qka me sërqirat ma shumë? Në qka ki interesim ma shumë? Qa jo është? E dhe... E generatave. Kjo, unë më ndoj që për... Po, kjo do të më institucionalizu, se pa fut në institucione, pa hi do me thonë landet pej, që nështë edhe klasës 2, më së tonë të parën, pa hi do me thonë një mënyrë se qysh mas pare me përdor rjetet sociale, qka i takon do me thonë një të riu ose një thmije në atë mosh, me parë interneta, qka është adekuate për ta, është e pa mundur do me thonë me kontrolu, se kjo nuk ka më ndalë, kjo nuk ka ndalë. U tha do me thonë se 50% e ketë botës veç është në rjetet sociale, kjo nuk ka më ndalë, kjo veç vjen të rritë. Ama për me regulu këta, të më duhet pa tjetër mu në forma institucionale, me hi një loj, më stëm kontrole, se s'munët mu kontrolu, po të pak të një edukim para prak. Me pa, dhe me thonë, mi bo dalimet, mas pari me ditën me dalu një lajmë të remprej, se u thamë disarë edhe në... Diskutu, po. Po, diskutu edhe aty në dokumentar se faktikisht lajmet e rrejshme ma shumë kanë gjasë më rritë me një intensitet, po, shumë atë shpejtë se sa një lajmë i vërtet. Po, sërgjë edhe veç esencat e lajmet e vërtet, apo dhe mënyra që shpetër të transmeton atë lajmë, qëfar tematike po kape dhe... Qaj du me thonë, qëtoj me ndo që në ABC-t që e diku që du të mi ditë para se më hi në rrjetet sociale, ta shë realisht s'ka si para se më hi në rrjetet sociale, po mas i veç janë, me mënyrë mi eduku, se qysh me vazhdu, qysh me gjithë vetën, du me thonë, ato para viktim, edhe yes. Problemeve, edhe abuzimeve, edhe problemeve, du me thonë, të qardu forme që janë. Tash është, du me thonë, dilema, sa i përket aspektit etikës, është, që këtë dilema hapën besoj edhe filmi vetë si teme ka pas. A duhet biznesi me qenë etik, do me thonë kashi asaj që te e produkti, a duhet me qenë kashi te e etik, apo duhet me qenë përdëruesi i produktit etik, do me të pas një etikën përdërim, apo duhet me qenë një mes, nështë atë që kjo është edhe vetë tema. Saj përket nështë atë klasës të parë, unë besoj fëmijët me 2 vjetë, pa hinë klasë të parë, buon përdërues të rrjeteve sociale si YouTube, se edhe ajo është rrjet social. Edhe para shkollës, në me thonë. Atëherë në është ta prindë jëmë vetë ata që duhet me pasë atë edukim. Një aspekt tjetër që e kemi diskutu dhe po e shojmë shumë si qendër, si do mos me prindër e tri, është që shumë pak ka, bilim aspektin tonë lokal, ka përmbajtje ose video me përmbajtje të mirë arsimore në gjuhën Shqipe online. Do me thonë vetë me të janë televizion, mu në shësat me hala, po mdo këtë video ma shikumë është e konga Qingji i vogël, edhe mo qaja... A, ta ta lodhin, po. Nësarë, a mo s'ka kur gjo tjetër, e? Azu rezultat i pisa, s'ka që... Po, fillimisht, për se i përket ato online, nuk isha shqetsu asë shumë sa ato të shtypura janë mas pari gabim, ku patriarkalizmi veç bartet nga gjenerata në gjenerat, i keni po në ashta disa tekste që veç janë publiku dyko në Facebook ose ku dion, kjo pjesë, mu që kam shqetson është që një gjenerat ka me mbet ose ka me pësu për shkak që shumë respekt për gjithë mësusat ku do që janë, për gjeneratat e mësusat që janë pak matë vjetër, nuk është që di me përdora po efektet negative të rjetëve sociale. Ndërsa gjeneratat e reja cilt e din efekti negativ të rjetëve sociale, janë shumë të ri për që janë mësusat dhe për bartë gjenerata
të reja, domethënë me këtë vedije. Kështu që kjo pjesa e edukimit, sado që është institucionale në Kosovë, më besoj që ka me përfshi ashtu siç e përfshin komplet rajonin, nuk besoj që ka diçka që mundet me bë institucionet ose që mirren me këtë punë më shumë, përderisa tekstet shkollore janë ato që janë spari gabim. Po po, ato ka probleme shumë më të mëdha se sa rrjetet sociale, ajo ndoshta nuk kanë hiç në rand ditës, por na pe diskutojmë domethënë potencialisht se çka po, çka duhet më bë. Po ka dhe shumë faktorë që tjerë që kanë ndiku edhe janë ndërthur për mi ndihmu rrjetet sociale me pasi të bashkëmërisë sot ku e kanë. Për shembull, në kohën e sot me edhim që prindrit nëse nuk është vetëm me një punë, është 2 ose 3 angazhime i ka gjatë ditës. Kohën cilën ja kushton fëmijëve vetë e ka ndoshta më pak se të përgjysmuar me prindrit e me ose t'juj që janë marrë ose janë edukuar. Gjithashtu edhe në përshkolla. Do të thonë janë rrit aktivitetet, është rrit interesi për fitim ndërsa kualiteti, etika, sasia e informohet drive. Edhe këta është një problem. Edhe fillon të filtrimi sigurisht. Prapë po të më kthyte dilema. Dilema kush duhet me qenë ai që rregullon, a duhet biznesi për shkak se edhe jemi të fol me një qendër e cila krijon biznese të reja, a duhet biznesi me qenë ai që krijon etikën edhe mos me manipulu me vetë produktin apo konsumatorin, apo duhet me rregullu deri në atë mos kur është ta biznesi i përgjigjet edhe në aspektin ligjor. Besoj që jemi dëshmitar ku shumë për problemeve, sidomos të moshat adoleshente dhe për që kështu në gjuhën tonë fërkave që lindin sot problemeve, ndodhen moshën e re, ndodhen në rrjetet sociale. Do me thonë, tri që si jom pa kur live, e nisin problemin në Instagram edhe dalin e takon e rehen nëse therën në rrugë. E, këta do me thonë e kemi... Këta do me thonë e kemi... Ha? Po, ajo është ona pozitive. Pozitive, ma pozitive. Aha. Jo, kush, do me thonë, që kjo është që e dilem që po dojmë e diskutu. Visar, e kemi diskutu sa letë është me hynë që atë problem, po, rrejat sociale. Leta? Leta shumë, në qyra dhe në SMS, është letë me hynë probleme edhe me grunë dhe se të nëse. Në momentin që ti shumë diçka, nuk të ashe qëtën, së të ashe ftyrën, së të ashe tonë në zonit. Për të njëtën fjali, bënë me konë shumë fali, për të njëtën fjali, bënë me konë shumë serioze. Adhen. E që të edhe, po kështë që adhen? Po, kush? Tash, kush do të me lujtë rolin e regulusit që të vetë? Dhe më dhonë, nëse ti kishe fillu për fillimit, me përdojnë një rjetë social, qka kishë me qenë që të kishë me shtinë? Qasja në internet me fingerprint. Okay. Po, është në komunë atje, dhe jetu i kumë botë të vëtë, dhe ta me fingerprint i 5 dhe të tja parë shorit, si kiti ki telefonat i kime fingerprint. Okay, po. Që ato mështë me instalua televizorët dhe ta në sende me. Edhe të dirigjus televizorët që është televizorët, aty me shuë YouTube. Për në në arës. Fingerprinti. Falset në nërbreva, është... Po tash më regullu kjo? Po, do të më regullu në ashtë edhe pe anës biznesit, unë thash që do të më në formë institucionale kjo më regullu, po në formë vjetër po besoj që edhe bizniset këtu duhet me pas edhe një regulator në veti, domethënë se kanë ju përgjigje. Kontroll. Po, një kontroll. Po kanë ju përgjigje edhe vetë ata institucione ku veprojnë. Okay. Tash ato duhet me pas të paktën një how to, një manual se çish funksionon kjo, me pas normal edhe konform ligjeve ku veprojnë. Po pajtona të pjesa kjo, e ligjeve, unë çka po pyes është e pjesa anashta e etikës po. Ku ligji nuk e rregullon, po është një jo, normë. Bizneset se bojnë etikën. Jo, etika aty është sa më shumë pare. Okay. Po na e dim për shkakun se edhe Facebooki po edhe rrjetet e tjera sociale kanë domethënë atë opsionin me verify një user. Okay. Po tash ti ato zakonisht e bojnë për njerëz çfarë do kuv në rangus ose jo nga zetar apo VIP të famshëm çfarë do kuv. Ato i bojnë verify nëse për userat thjesht nuk i bojnë. Nështë është e mirë, dhe me bojnë një kategori pak më të vogën, mësë me thonë pak në rangë të njejt me VIP-t, po me bojnë një verifikim për qatë user, se a jeti mas fari qaj për drusa, për jo, se u diskutu me mare të hindi kush me një user pali dhe me foto profil me të Mercedes anaj san, ose Lionel Messi dhe janë isti dush më marrë me të. A da e të bënë një pyjtja që apë di, të kondështon atë dush më marrë me të, të nuk i di mas fari kush është taj. Një, dyta tash, po, që kjo që ajo është minimizu nëse vesh kishin fillu mu verifiku dhe një farë forme, përdorus, se qaj që jo është përdorus me emën, bjemën, që ajo është për një me personi që jetë volë me ta. Dua ka investu shumë në pjesën e verifikimet, e di që është të punua dhe është në shta pjesa, po e që i thelpstore e vetë produktit. Qysh është kë pjesa jo në shta, po folje shqip folë, se saj përket fake accounts? Në përqindje, edhe qysh dua është të jetë qasë këti probleme. Po më interesant, për shumë të kështë jam bionde, 188, 55 kila, qysh e mërë të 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 të
tash me statistika me këqyrna për ime përvejna që mes Kosovës, Shqipnijës ka një rritje pak ma të madhe të fake profiles sa tash me këqyrë midis Gjermania ose midis Zvicre se edhe pse është mosha e njëjtë janë rrit me një frym ma ndryshe ku Facebooku nashtë adho diskutu në shkollë, nashtë adho diskutu me një anë negative, nashtë adho diskutu edhe me të këqyrë të e kuptu vizionin e Facebookët edhe me në njerës kanë tha, okej, okay, që është benefiti? Se që të dua benefiti bashkimi i shqiptarve ku do që janë botë. Qaj është vizioni, qaj është misioni, me që ata u punohet edhe tash nëse dikun të kush midis Zvicrës e kupton që ata nuk ka interes me hi për fake profile, po e shë interesin, lidhet në aplikacion edhe në më thonë qaj edukim i qati individit peshtin me hi në aplikacion edhe me shvizu aplikacionin për sene personale, sa ma efikas. Tash, nga ona këto, në Kosovë, në Shqipni, për ime nëse një rjetë social vetëm përdoret për me hup ko, vetëm përdoret për më smilu një zani njerët, vetëm përdoret për qatë telefoni, edhe po nuk qitin pikpytje shka është ajë rjetë social, pse për përdore? Në më thonë, pse une vetë jam të hup në kohë qëtë aplikacion? Që ajo është pytja numër një, që shdoj individ do të me bo. Edhe nëse që ajo pytje zbohat, normal që një film si The Social Dilemma mundet me përdor fjallë si manipulim, me sensacionalizu sene, se si cilë individ nuk përqet në pikpytje, okej, okay, pse jam Facebook, pse pikqyri edhe qëtë video, pse punjë edhe qëto. Nëse si ki qëto pytje, normal që kjo film, po edhe fake profiles, humbja kohës, është pjesë për diqmëris, edhe më mërmenja që e vetë një njërë për mi ikë qësoj, është me një anë vetë edukimi, regullimi nesë mas nesë, po aja vynë kohë mes edukimit edhe në përshkolla, edhe, ja. Besoj e preke një stanë shumë në nësi standardin njësor, edhe vendin, vendet e punës, edhe kuptohet, ata njështë që punojnë janë ma pakt predispozu me hup kohë në rjetës sociale, për shkak se kanë angazhime, që ofë studime... Për një mëna qekë. Tjetër, po. Po, në përgjithësi e gjenë njëri kohën, me gjitha ta, mirë po, kjo pa punësi për te që jep mundësi me pas prezencë matë madhe mediati, dhe më thonë online, jep mundësi me qenë edhe matë ekspozum, edhe të fake news, edhe jenë ma letë, manipulushëm, për shkak se jenë shumë fragile, kuptimin, jenë sensitiv, si individ. Këtu ka dhe shumë filma tjerë që kalzojnë, dhe më thonë, kemi dhe Great Hack, kemi shumë filma që është manipulohen zgjedhjet në shoqëni, edhe tash përdalim edhe të një teme cila lidhët edhe me cyber security, sigurisht edhe me vetë rreziqe që na vinë, jo vetëm prej manipulimit direkt, po edhe për kesë përdorimit, edhe besoj që edhe këtu keni punu mjaftë si dua, keni edhe partner, besoj, Zvicran, i di që kemi folë edhe ma herët për pjesën e facial recognition, besoj kjo pjesa fake profile nuk ka me qenë një temë, mirë po mënyra se qysh në dzitën apo tregër që ato behavior apo sjellet përdoruzë kanë me qenë temë. Kosova, cila është dilema sociale e Kosovës, pipirizmës t'juj, në është ta si pytje, e thab, e prekëm pak, nuk është veç pjesa e rjetëve sociale, po qysh me bo një qasje kështu holistik, përgjithshme ku rjetët sociale e në qendër, faktikisht, të këti zhvillimi edhe me shumë drejtë, edhe fmi tonë për indikojnë në këtë drejtim. Qka pja mërmenja? Pse PPS është përshkak se Netflix që ka shfaq filmin, është kritiku për shkak se ka përdor të njëjtën teknik për me pru filmin për mu pa. Dhe me thonë, ka përdor manipulimin e masave, ka vendosi të njëjtën teknik që e përdor Facebooku. Dhe me thonë, na punohemi mikë një në anë, po përdel një shka tjetër. Pjanisi me ty, një mendem, kështu të përgjëshme. Nëse thojmë,
Ta që na folëm, dhe më lokaliste na këtu po jetojmë, po kur flasim për rrjetet sociale, për internetin, përgjithsi këto tema faktikisht nuk janë më të geografikisht të izoluar me një vend caktuar, do të thënë edhe ato manifestohen ashtu në forma ndryshe varësisht prej kulturave dhe varësisht prej përvojave të njerëzve, po tashmë nuk ka bariera këtu. As për ne në Kosovë as kujt. On pozitive kemi pas, jemi promovu shumë edhe individualisht edhe si shoqëri, kemi domethënë edhe artistë ndryshëm që kanë dalë domethënë po kanë debutuar dhe edhe sporti tash po shohim domethënë që ka arrit tash te sporti tash e lidha. Ndoshta po se jemi në trend tu i pat përmes internetit po shohim sa kanë arrit, po domethënë çaja që e kanë pozitive definitivisht po tash domethënë që on negative me kështu se jenë veç neve në Kosovë, që do problemi janë të i përbala dhe edhe vene tjera, pa tjetër, edhe on sociologike, edhe on psikologike, janë domethënë, janë të dollë smuja të reja, faktikisht janë të trajtu si puna e selfive, po, diagnoza të reja kanë dollë, po, kanë zonë gotisht, po, po, kjo problemi kryesor është për derisa në interneti edhe rrjetet sociale dhe telefonat dhe laptopat, janë domethënë thjesht një vegël. Nëse ti e trajton pak ma shumë se kaq, domthon kam u kthy si diçka negative domethënë. E këtu do më fokusu na domthon më mësu njerëz me përdor kit vegël, jo më bë vet vegël. Shumë. E përmendë janë ndryshu termet latinë. Njëna prej tyre që përmend ke snapchat dysmorphia, që kryesisht vajzat kërkojnë duken më shumë si filterat në snapchat, sa ato e rregullojnë domthon atë në një defekt që mund me pas. Po, një pjesë që e kisha diskutuar është që target grupi dhe social dilema ka qenë shtetet e bashkumet Amerikës dhe shtetet e zhvillume. Nuk di sa i shkon bashk aktual edhe për në Kosovë ajo, se për shembull mundësit e aplikimit ose tabuzimit ose me u largu nga puna është shumë e madhe nëse i shfaq për shembull bindjet e tua ose diçka, nëse i shfaq një bindje politike cilën nuk është pajtu shefit, ka i mujt me pësu me vend punës, nuk e di sa kish mujt me qenë mu tërheq dy vija paralele vendin tonë, nëse e kishëm pa me shtetet e bashkumet Amerikës me vendet e... Zuma pak e thërë po, ma pak. Ku këto, ma pak, po. Jo, më në që ma shumë për këto. Nuk mund është ti për shambull... Kush më shumë këtu më kanë thirë, më faqe më ndërprej, kur kom posë gjusë këtimi politike që shto, se kur kom përmledha e kanë mirë, më kanë thirë, tha, o, do shta me hek logike se më thirën. U da është ta me hjek, tha. Po pra po tham, është një mas ma e gjirë, situata ekonomike në vend është e rëndë. Nëse e shojmë në Prishtinë, nuk mund është me vrejtë situatën ekonomike sa është. Snapchat dysmorphia nuk diskutohet në vendet rurale, aq më pak në vendet ku varfëria është shumë e shprehur. Në disa vende ku unë punoj, që janë vendet të vise malore, një telefon për komplet shpinë është. Dhe më thonë, e kam edhe këtë pjesë që në ndërkohë, sa ishëm duke bisedu për dhe social dilema dhe që kemi me bo këtë panel, nisa me po me një sy tjetër, kom disa nga pacientat që vinë vishën, do me thonë, me një telefon funksionaj ke krejt shpia dhe nuk dishën me përdorë, do me thonë, nështa, do me thonë, është edhe kjo, edhe si atë... Isha Allah, s'ka thonë të kom gjenë Facebook. Jo, s'kam Facebook. S'kam Facebook, asonë, kështë që... Po bonëm tre, po... Po, prapo, dhe më thonë që ndoshta është ma pak në Prishtina, mundet me qenë vi paralele me vendet e zhvillume, po jo vendet rurale. Për këtë arsye, po them që ndoshta është... Sta shpesjesë dhe të arëmi. Po, edhe... Sa zhvillume jemi. Ka më në cilondra. Që është një pëj temave që e diskutumë sa, dhe më thonë që është një lajmë, i cili i pa analizu mirë, ose do më thonë i pa artikulum, e merë rjehonën edhe bëhet një lajmë këtë tjetër. Do më thonë pa, as nuk është tema, do më thonë, deformohet, për shkak se... E lojë në original s'ka kakojt në morën, në siral, e morën këto që është. Pra ndaj të thamë që nuk e di sa kishë mujtë me pas aplikem kjo dhe social dilema, mi për generatat e reja, ndaj që do tjetë problem, për grupë moshat më të vjetra nuk besoj që është edhe asë problem. Se deshta mu lidhë prapë, të Snapchat dysmorphia, problemet, se të polina prapë po ma obligon profesioni mu lidhë në pjesën tem, nuk ka mundësi financiare askush me shku dhe me kërku një loj pamje të fëtyre si kurse filtirat. Ata persona që e kërkojnë janë në numër të pakt, dhe shtatë disa vjetra, persona që kanë këtë luks, apo
Habite zhulla. Jo, kjo kjo po tash është problem, ndoshta bash kjo është problemi se standardi u ngrit tash ti në rrjetet sociale që kjo po promovohet shumë. Edhe kjo është po jo, është krijuani përshtypje se kjo është standardi dhe kjo keqën të bëj. Tash vetëm pas domino mase. Po çdo që formën e krijon tamam. Krijon formën po sa aplikohet. Unë vetë di domoni me. Kam një skepticizëm. Po jam 75 gjenerat, urani ku edhe na mosh po folin vitet e 90-ta. Nga kena dollë, në përshpija kena bo zhurka, kena kësynë së në tisha me femna, që kjo konë maksimumi, edhe kvaliteti një moshës një femnës u varë për ditarit, që farë nota ki. Dhe me thonë, rangu maj naltë që u konë, dhe me thonë, një kushë maj bukra, ose maj bukra, ose maj mire, u varë për notave, dhe me thonë, që aty që është të kanë versu. Sot kam bo bara me teneqe, dhe me thonë, a pëngje visorin me motor, ose a pëngje me audi, e thetë, dy visora me audi, thera i me fillën e të kalte këta. Adin që me, dhe me thonë, ti je barazu sot me teneqe. Je barazu me diqka që në berzë, gjithë dhe dit i bjen vlera, a njërët i gjithë është mi vlera, gjithë dhe dit. Për më nësu ma shumë, më rritë ma shumë. E që të në kanë mundësu e rrejtet e sociale. Adin. Se se cilë del para kjerëve, se cilë del në plashtet, jem në qitë plashtë, jem në qitë hotel, jem aty. Qashtu. E që kjo është, kërkosh se qëtë një histori, po ta një telashtë të shpia me bobën, po ketë ma bleti për ditin një kjerë. Edhe në që kjo që ka pru edhe në Meneqit, në Kosovë, sa ma e mbyllën është një shtetë, qa që ma shumë kanë me abuzu me rejtë sociale, saj me një familjë me dalë jashtë Kosovës me po. E në shtetë i izolumë, fatë këtësisht, edhe në. Edhe nuk në vetë kërkosh, a është të ferë, a nuk është të ferë kjo farë punë që i izolujnë Arinin, së në vetë kërkosh, edhe në. Na po folim për këtë shtetet që nuk e njojnë Kosovë dhe nuk dojnë me i hekë kufit e Kosovës, këtë janë shtetet që janë që besojnë në Zëtë. Më thonë, ata pe morën rolin e Zotit me të bloku ty me një vend, me dollë ku ka oksigen edhe gravitet. O të ty i marumë si njeri me dollë me shku ku dush. Mi po, a mendon... Dhe ta nollë. A mendon, sikur, nëse kjo rini e kishë pas mundësin e njëjtë, sikur të kishë qenë në Gjermani, në Hollandë, në Zvicër ose ku dion, e kishë përdorë njëjtën mënyrë telefonin, se unë nuk dinaj aktivitet tjetër që mundet me pas rinia për pas në telefon edhe në kafe. Unë e sa shkaj, unë e përnej zakonisht me përëndi, me Luxemburg këm projekte shumë, në Gjermani këm, në Austri këm, sa shkaj atje, ku është njohë nësja gjitha në Facebook, në Instagram, ku mi me gjithë, pas e-mailin me app maksimumi, se nuk ka, unë e lypi me emën, pas që interesën. Nuk i intereson se ka kimi ide. Një vëshkjo, nështë edhe ona tjetër, a e ka ato po i ka personale dhe nuk do me përzime biznes? Jo, një lipi emën atë në Facebook, mësë përgjej, vishë në pashqime emën tjetër. E të tërsen, atë në se fëgjej, rralë shumë, atë në se rralë, trallë janë ata që i kanë. Ose nuk shëri një në për tramvoja me iPhone a matri, që jenë në tregë, nuk shë, kur nuk shë. Po. Me do telefon a lëmë shtina, me do asin... Po, i kanë mundësit, i kanë formën... E kanë edukatën, mirot rrëpë. Po, është edukata, po është edhe mundësia, nuk mundet me ardhe edukata pa qenë mundësia. E, unë e mene që janë asiltas, unë e mene që nuk e bjenë vërfënia nivelli në ullët një shëshnije, po mene që nivelli ullët një shëshnis të bjenë vërfënin. Unë e mene që janë asiltas, mene me jam i personal. Po. Se edhe Gjermania ma suksus dytë botnore, financiarisht edhe nuk kanë degradu si shëshni. Ska mri vërfënia, ska mri vërfënia, dhe me thonë, mi a mujtë ato që komë rolin. Vetë se e kanë pas bazën edukative, cilët nuk kanë qenë, dhe me thonë... Pa, bazë e kanë kriju, dhe me thonë. I kanë pas gjyshës tërgjyshë, që kanë kriju dhe, e pëse si patëm na. Jo, na patëm. Jo, na e kena zbëllu piraterin, i lirtë. E kena copyright. Lëpo e vahën e dënë. Me trashëgimi e në. Nuk isha pajtu që është Gjermania nuk usodhën se... Dash pajtu që rritë të ndegat. Edukate nuk e kemi pas. Me visorin e kemi diskutu edhe me një panel tjetër, realisht, ose jo panel, po me një diskutim që ka pas. Dhe me thonë, qka është realiteti? Dhe me thonë, realiteti ka shi perceptimit. Edhe këto që rjetët sociale nështë apë magnifikojnë nëse qatë perceptim të rajshëm kushtimisht. Edhe ka shi përëndimit, mirëm i vesh. Përshka këse, bileve di për neve treve që kemi jetu jashtë, edhe përëndimi nuk është ajo qka një rini që s'ka dollë e shem film. E kemi diskutu pasullin e... Këm hek ma shumë se në Kosovë para lufte, kërë jëmë dollë sefte. Unë e këm flajtë në stacion trena për këmë shku, në sefte në gjithë, së këmë paspare. Në klupa këm flajtë, bara me ata pena që më dojnë me gazeta. Që atë ja këmë njësë,
komplet, edhe studimet e mija dhe kejt. Jo më dollë, jo më shqitë si punëtor kraho, sikur të që shqitën të zalli. Njejt e ku më bëllën që atë mundë. Se ke qitë në Star Facebook? Jo, po e ku qitë. E ke qitë Star Facebook? Po, atër s'ka pas Facebook, po kështu e ku më tregue. Po, po, më tregue. Se 95 në s'ka pas Facebook. Edhe që është e ku më njësë komplet. Po, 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 pa tjetër, përbojmë pak ma të hapëm për shkak se qëllimi është me diskutu thjesht edhe me bo pytje, për edhe naj komend shkurt. E vishë prezentau, edhe aji e student, aji e start-up. Gjë me fake account, kështu, original. Remala Sanxheka, student, shkenca komiterike, vishë deshtan në ndërlidhë, se unë nuk e shojtë që është puna edukatës, se bashkë edhe në film, të personajit a idealit që është atë, a i shqie që ka edukatën në shpi, edhe prej nanës edhe prej motërës vetë, që ata i bajnë në sto presion që me lanë pak social medias edhe me u bo ma shumë më këty në realitet, edhe me u bo ma awares që jetë të përdo shumë. Edhe shqie që ka edukatën për familjes, po prapë se prapë a i bjen prej reklamave edhe fake news, edhe që ajo e shtynë ato që me dalë deri në protest. Dhe me thonë, nuk është puna të edukata, po është puna të individi, për mas shumë të e ma që është prej bizneseve. Që bizneset duhet me këqyrë deri limitin e vetë, deri ku... Po, e di që jo, ajo shijet, po duhet me u këqyrë qka jetu qitë si edhe, qëllat mosha jetu i prejkë, edhe me këqyrë me bo një legjë se qka gudzën me qitë, qka jo. Sikur se qysh është për një Instagram, nëse që di qka racistu në esan, nëse e bën menere ta hekun. Edhe për... Facebooku ka fillu pak një regulativi në partijit politike, apo nduku të ka hek, e kom pas si lajmë, nuk qëtë mo këse political... Reklama. Unë e besoj... Në të diska për shumë në thunë gjyra zezë, shpesh, ajo, për hirë të racizmi të blokën video... Unë e besoj dy kategori që mirën shumë e këta, du më thonë një partit politike dhe grupacionet fetare, përgjësi që e përdorin, apo grupet ekstremiste që cëllës dë anë, që përdorin edhe synojnë moshat e reja mi radikalizu. Të pjesa edukimit në shtapon. Kisha mundër liv. Shumë i repërmendë që a ideali ka pas edukatën familjare. Këtu nuk isha pajtu me ty, përshkak se masi që është kriju vashmëria, është tërhik vrejtja. Ta kemë parasysh që vashmëria është tepër e madhe ndaj rrjeteve sociale. Rrezikshmëria, nëse i kësha boni ndërlidhje me drogat, nështë i shkon shumë radikale në dëgjem, se droga e ka efektin edhe që e shë edhe fizik, dhe më thonë, përfundon edhe me vdekje, po kjo e ka atë vërshmërin e kote njëjtë në mos më të lartë, ndërsa faktorin fizik apo fiziologik ti nuk e shë. A i vetë se ka kryu vërshmëri, pas ta ja kanë tërhik vrejtjen që me u tërhik. Po vishë edhe e motra e vetë u rritë njëjtën ambjent, edhe njëjtën edukat, e ajo nuk e kajtë ato. Se nuk u ra prej, ajo nuk u ra prej rrjetëve sociale. Po dhe po është puna e individit, po ta shtu duhet biznisi me ardhët. Edhe mos me elanë ato që me u bo qatë shumë i mvarën, a vetin se tash individi me individi ndalën, edhe ti nuk mund është me thonë që njani ka me bo që toa e tjetëri... Vashmëria dalën prit personit në person. Krit, unë isha lidhë të kjo, ndështë edhe gaboj që fokusona ka shumë në vashmëri, mirë po aja që ty të stimulon me check up telefonin vazhdimisht, është që ajo vashmëri dhe që ajo ndjenjë plotësimit që ta jep të knatësis rjeti social. Motra tash këto ndërlidhe 100 faktor tjerë, pëse dikush ka predispozita ma shumë me pas vashmëri e dikush tjetër nuk ka asë shumë predispozita. Munden me qenë probleme psikologike që nga fëmjëria e tjerë, ku dion që ndërlidhen edhe është një kompleks faktorësh, mirë po prindrit në te filmi kanë diku kanë reagu vënë. Sikur kur je i varun prej ndë një substance tjetër edhe tash mos e merë, tash është vënë mos e merë, sa e veç është kriju vashmëria, mirë po shërimin. Po. Po du me i prek dy qashtje të që kjo pjesa e vashmërisë edhe të pjesa e edukatës që nga vjen prej familjes. E cekëm fillem edhe ju e potencut që generata e ri mundet me kona ajo që e përjeton ma shumë të rrinë rjetëve sociale. Po, unë e po du me thonë që
nëse prindi nuk është ai që është përjetuar që terrin e rrjeteve sociale, pse zgjidhja e parë për me qetësu fëmin që është tukajt, është pikrisht telefoni, prej prindit. Apo vjen që ky terri prej juve, a prej neve që vetë po fillojna me i përdor rrjetet sociale. Edhe a menoni që ju jeni të e pasni për plasje me botën e internetit, a jemi na ata që jemi të undikuar shumë? Ne kena pas me një farë përmur me pa internet edhe pesi u kryu internet ju se monin me, na e monin atë men, dhe më thonë. Edhe vëllusion në konë e-maili, kena që e-mail s'ke qep nesër mën, me qyra ka ardhë, a u këthi e-mail, dhe dhe u konë i kompiter në qytetë, së di kompiterna. Kështu që, po, ki drejta ajo, po, unë e pëmenejt më lidhë tash me ta trekni paralele, së të vashmëria, për shumë në Hollandë, legali ki drogën. Po, atje e shteti kam rri me eduku, rinin e vete dhe populatën e vete, qysh me trajtua dhe qysh qa o droga. Edhe mas, një pej veneve që mas pakti ki narkomanë është Hollanda. Legali e ki, ku dush e blinë. E në është në qasë i fa mënyre, po me nëj, me bo edhe qasë, me përgatit edhe rinia e fëmija për botën e internetit. Po, që me pas aty, po mos me kesh përdorë, se dhe arma edhe është më mbrojt, po është edhe me bo krim. Që është? Aty ko varsi që është e shëtëzën. Edhe helmi gjatënit, edhe kryan barna, edhe është të vërtet. Vret. Është më e shpejt, e vërtet. Pikërisht për çata fash, po për çata fash edhe bare ti do të mund. Po ti mund të bësh ti kontroll ato, po shkak se ajo nuk punon vet. Po, për çata fash. Unë ishte gati kur e hek, a den. Jo, po e hek pesh tek hek, ai li fishllohet, po arrin shumë punon. Jo, kjo nuk është gjë që ndodh. Ai është të analizoj pak po, a den. Ki gjithmonë kontroll ki. Po lidhet prapë me atë që thash edhe më herët, është kjo, domethënë është vegël, nëse edukata nuk nalet vetë, domethënë nuk fillon faktikisht me fëmijë. Ai vetë edhe do të më kanë edukum vetë prindi, nëse se ka kuptuar çka është interneti, çka janë rrjetet sociale dhe veç e shef si diçka që po qetësohet fëmia dhe u kry, ajo është gabimi i parë i prindit më parë. Dhe ai do të më edukon çat frym, se ai e dim edhe gjeneratat edhe ma treja shumë pa kina irritur nështë edhe pej rritëve sotele, pej Facebookit, kur ja ka njës dhe me thonë më hi gjeneratët e vjetra dhe me bo postime, qëfar dhe që në kanë bo, herë shpesh, ma shumë me kish, e herë edhe me ullë krytë që qka posh. Kjo është faktikisht munges edhe edukatës në aspektin e internetit, për gjeneratët e vjetra. Po që apë thëmë, me posë kohë një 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 Facebook, ja për njës telefonin me thonin ti që të ratë asaj. Edhe tash edukimin nuk nalët edhe nuk fillon me thmi, po du të mu eduku edhe gjenerata tjera që kanë qasje në internet, dojnë me pasë qasje në internet, se ka dhe tjesh që i refuzojnë, po ata që i veç përdojnë më kanë pjesë e kësaj botet du të me mësu qatë qështashat ABC-në se me dit me dalu, me dit me patë mirat edhe rëzicet e saj, edhe njëtën ku mas nej me transmitu qatë edukat, se unë shumë besojnë ato që pa e pas, dhe me thamë, pa e pas dhe vetë edukatën me transmitu të rriut është këtë. Unë do me buni edhe një kytje në ashtarë, ma qepis një kytje provokative, ma se kytje që me krejtë. Që si po të qepë? Hajde, jetë se s'fysh dhe e vire keme në gjyë. Do me thonë, tashëm bizneset e reja, po folim për bizneset sociale. Do me thonë, është një termi ribil, në fakt, jënë dikun rrëth një 400 korporata në botë që jënë e ka një farë certifikimi që quen B Corp, me B, edhe jënë nivelli maj nalt i kashi përgjësis shoqënore. Edhe një certifikimi tila ato i bënd që jënë të përgjeshme ndaj ambientit, përgjeshme ndaj shoqënis, edhe marrë një certifikim që është standart. A ka ardhë koha nështë që edhe rrjetet sociale me pas një certifikim, po menoj edhe këto tona që dalin si start-up, si biznes për Kosovës, me mendu bilim fillimesh, po pse jo me pasër një certifikim, i cili ato i bën të pasër të kashi manipulimit, po thjesht të ofran shërbimin me nevoja cilat i përgjigjën kohës. Që kjo është nështë edhe tema e biznes, rjetet sociale, kashi biznisit edhe të mirës të përgjeshme, për shkak se qëllimin edhe ata në film thojnë është qëllimi nuk ka qenë këtë që jashtë sëtë edhe e ka pru me situatë. Me njëherë pyetjen tonë e pibojmë bashkë e masë e përgjigjëm. Këtë mikës pibojmë. Prezentavis, Lutna. Unë jam Liri Hashane, i kam kry studimet në degën e gazetarisë. Dhe është ta masë pari me unë dëlidh me këtë ironinë që ti diskutimi, që sarë po flasë, për kam një kam i qëtu një qatje dhe një qatje. Që kjo politet dhe me thonë me citat që e faljëm dheri stash Facebooku, rjetët sociale dhe krej, dhe me thonë që kjo është ironia krej qasaj. E dyta... Të kuptu ma pjesët i ironisë.
A kem të e kesh dhe i stash Facebookun? Jo, kemi të e kesh. Po, jemi të e diskutu. Po, dhe në jemi targetu, si audien, po e vinit. Qashtë. Tu kanë zu që e kemi like të kanë, kemi like të kanë. Edhe ta shpytja tjetër, që kjo s'ke pytje kjo komend, po pytja e parë, është, a bën ju flyera, për shambull, për qitë event, a ka pas nëj flyer dikun? Bash për qëto? Për qëto. A ka pas? Facebook e që flyera. Jo, bash për du më të lidh me terin informativ që e përmeni ma erët. Do me thonë, nëse unë s'kisha pas... Jo, sështë, no. Nëse unë s'kisha pas Facebook ose Twitter, se për shambull dhe Lira e ka shirë me mu, me qatë postin edhe 7 vendet Lira, ke? Për me whatever, it doesn't matter. Do me thonë, unë e po ndërlina me qëta që nëse si shimkan së rritë sociale, i shimkan tërë informativ se ju nuk jeni dalë me i bëqë ato postera. Po jenë ta është qysh me mujtë me shëtë zupë për të mirë, komplet sa që po folim, e ju mu abuzu me ta që ma shumë po abuzohet për të qysh, se si po shëtë zupë për të mirë. Po, ta shpuna është sa njerës tjerën të eksyur live që ta. Po. Ade, kanë e keni ju target group. Në statistika atje që është të qëllë. Kredi, mu i me morë vash, në është të e. Sa veda e të e qërë? Shumë është në regullë. Dëmë thonë e mira e teknologjisë edhe këti rjetët, gjithmonë e ka dhe që të gjithë përfshirin. Po, normalisht. Në është ta një dikush në Suarek që e nje, është të të përcilësët. Edhe... Familia me gjyëgjëm qëtarë. Para internetit jenë të tërë. Po. Po. Po, edhe dhe shtave që dhe diçka me ndërlidhë, që shumë ndërlidhë jo bënën. Që kem të ju diskutu për prende dhe për fmi, që... Po ma mërmendja që mas luftës jemi krejt në qitë fazin e tranzicionit edhe jemi krejt eksperiment. Se të njëjtë në ko, qaqë sa dhe më prindi për një telefon, nështë ta shumë a mirë dhe në fëmija. Edhe shkën fëmija e abon, që kësërë që kjo pas ka dalë e rejë, do me thonë, krejt që dojën... Po, e ka dojën, ke generatat, ke të botën, dhe gjithë dojën. Po, normalisht, po puna është që qëtash... Dhe shë që shëtë një shmitë ma shumë se prindë se që shkën që të jetë njërzimi për para. Po, dhe po puna është që na për andalim qëta me që ata hajtë këqyre qingji vogë, ose hajtë këqyre që ato një haunting house që bërtetë dhe fëmija mërët me pas angë dhe natën. Po nuk është që pimenojmë qëto sene, po a për jam shelë gojën, për jam shelë gojën. Jërë në dhe lojnë atë dhe PlayStation, ki Fortnite, në... Për jam shelë gojën. Po dhe tani bëhet bëllin është ta, nesër mas nesër me qatë. Do me thonë, na jemi të i diskutu krej që to, po si jemi të ardhë me një konkluzion. S'munde, është në ardhë me një klokë. Ajde me shumë konkluzion e me ardhë. Vetë fjallë, vetë filmi e ka fjallën titull dilem. Do me thonë, është një dilem, edhe që na nuk kemi synu në përmes këti. Me konë që e komën e receptin sët miliarder, e shabon. Nuk është që kemi me... Nuk që mujtë me zjedhë me një mision dilema tona, sincerisht, edhe këto dilema, qërë dilemat në kohë tona, jënë tila që edhe ndryshojnë, bohën dilema tjera, të e zjedhë nështë ta një dilem, po del një dilem tjetër, përshka kësi dinamika, zhvillimit, edhe shoqënor, po edhe gjithmonë biznesi si një driver, po e quj, ta udhëheq pak këtë dinamikë, qoftë edhe në profesionet tjera. Aja që përthu është shumë e drejt të pjesa e prindit si institucion. Na shohim për shkakun fushën e teknologjisë. Pse kemi një dallim kaq të madh të rive që studiojnë profesione cilat nuk i bijnë vende të reja të punës? Për shkak se kemi cek prindit si institucion i cili ka ndihmu të rit me marë vendim, tash më është tërhek, për shkak se shpeshherë e shef vetën indiferenta e fëmisë vetë, nuk e din qka o data science, nuk e din qka është artificial intelligence, social media, YouTube content, SEO, du me thoni, shumë profesionet që kanë dalë edhe thjesht nuk kanë gjendje me drejtu fëmijën e vetë, nështëta me gjithë qëllimin e mirë që e ka për posë profesioneve klasike, mjek inxinjer. Me aftën me mësu fëmijën që është me konë i sinqertë. I dashtën një mirë. Mos me konë hajnë. Adin, që tu mjaftur, masaneja i ditë zgjellë, vetë rrugën ka dhe se bombarës ka një me zatë u burë, dhe më i një në zatë im shpe. Fash, për dërisa trajtojt edhe interneti si vegël, edhe i transmiton që përdojt edhe visari që ato kualitete, që të me dhonë, të edukatës, të fëmija, edhe të rrasë ka më ardhë punat dhe deri të qëto probleme që po përmenën. Pra po këthejet se po përmenën që si sa herë, është puna e edukimit, jo veç edukimit, dhe më thonë, vlerave universali që po të cekën, po është edhe edukimit, dhe më thonë, informativ, me ditë, me njofë nere që ka është interneti, që ka në rritët sociale, edhe vetë prindje si prind, edhe fëmi, dhe më thonë, me ditë, me orientu mas nej, për me gjithë vetën, shumë tjeshtë. A të pëlqej ideja me pas biznis social?
në kuptimin me pas një check mark for social responsibility sa i përket rrjeteve sociale dhe mos manipulimit. A kishtë qenë e mundshme në aspektin e biznesit për perspektivës duhës? Për perspektivës duhës të Facebookit, Instagramin, qyshe cike dhe këtë djallit definitivisht do të me ordit e aja pika që do të mu kontrolu qëfar loj ads po shqipën. Po nëse qitet në pikpytje manipulimi sepse ty po të vjen një push notification, ty po të vjen një lajmë, ajo është qajo pjesë e platformës, mu më mërëmena që nuk është një sen që mundet mu regullu, duhet mu regullu, po që ato janë njësa një pjesa e edukimit, që ato janë njësë pjesa me hi online, me mësu, me kuptu, me ledzu për libra si minimalisti digital, që kanë shkru njërës për qëto probleme. Kanë thohë, hej, nëse kam overwhelming situation, too much information, ka informata shumë, shka do të me bëhë nësë e individ. Okay. Të më thohë, për nga ona e manipulimit me push notification, s'ma mërë menja, nga ona ads, qëfar informata shien, qështek, ato definitivisht mërë menja që që duhet më bëhapi. A po të një pyetje, se më sepse po të më kërkon. Elira Sanxhej ka gjithashtu e kom studiu gazetari. Deshta mund të lidh me dy pika. E para ke kjo dilema, a do të biznesja apo institucionet apo individi. Besoj që situata që mas shumë të nga ka tregu e kujna është përgjithsia ka qenë që kjo Covid-i, do më thanë. Në fillim u po që ajo fluks e fake news, e shumë pik pytjeve që unë gretën në Facebook, në Twitter, gjithkon në Viber të vishin SMS-a që asë nuk e di ku e kanë gjetë për shamu numërin tam, asë nuk e kom agree me marë që të SMS-a, gjithashtu dhe në WhatsApp të vishin të një të cene, edhe mas një kohë u murë vendimi që me bo se cile shamu Instagrami, Facebooku, Twitteri e kanë atë pjesën COVID information, do më thonë për fact-checking që janë ato, ta mënë për me marë informacionit sakta që janë prej organizatës botërore që ndëcis, ose prej institucioneve tjera që janë, dhe më thonë, që mire me qëtë aspekt. Dhe po mënej që njëta, që më thonë, teknik, ose mënyre të regullumit, më të marrë dhe për ads të politikës që i përmandë ma herët, se për shambull kërka qenë ajë rasti që e pytë Mark Zuckerbergu në ajo kongresuamën e New Yorkut, a këne me marrë dishka, a i thotë, na e këqyri ma jenë fake news, për nuk mundëm e këqyri përmbajtët që i transmitojnë politikë. Ta shëna për shambull nga sari, këna mësu që shmune me manipulu publikun për mes public relationships, që shmune me prezentu një politikan. Edhe na e këna mësu sa shumë mune me ndiku, edhe pëse s'kemi për shambull graduate në psikologi, e kemi mësu sa mune me manipulu psikologjin e dikujna, për mes fjalimeve, për mes fjallve, edhe të lenë shumë hapsira për me mësë me thonë të vërtetën, po edhe me rajtë edhe mësë me thonë. Edhe është ajo the line, ashtu është tepër që mund është manipulu. Kështu që po menoj që ato Facebooku, Twitteri edhe rrjetet tjera sociale mundën me kriju të paktën opcione tjera shtesë, ku ti nëse veç dëshëron me pas ma shumë qasje, si prind, si une për shumë me më pas një motër ma të vogël që du me eduku, me mujtë me pas një nivel ose një opcion ku mund është me eduku vetën edhe dikon tjetër. E që to për shumë nuk japën në Facebook ose dikon, ka qenë rasti vetëm që mund ka ra me pa me Covidin, do më thamë që kjo është hera parë që ke mujtë dikon ta mam me këqyrë informacionet sakta dhe u po që kanë mundësin me bo. Se informacione prap ka pas shumëta, po kam pas mundësin dërin këgja një mas me bo fact-checking për shumë lojme. Edhe për shumë në Twitter, shkryshin kënë pas rastet Donald Trumpi dhe politikanë tjerë që kam bo tweeta me fake news, edhe Twitteri ja u ka bloku, e pëse s'pë mundën me bo për gjana tjera. Ajo është, dhe më thonë, vetë fakti që për unë me bo për një temë e jo për tjetërën, po të regon që biznesi mundet me bo, po nuk dojnë me bo. Se dojnë me, edhe për shambull në Amerikë, Silicon Valley, Big Pharma, kreti, që më thonë, përkrahin partitë të ndryshme politike, kërë që kanë të dyat interesin e përbashkët për mësë me bo një gjatë tjë. Po, edhe për që ta, dhe më thonë, ajo është BS për mendim temin, se mundet me regulu, po nuk dojnë. E dyta, e pata një pytje, po, nëse ndonë me komentu, e pata një pytje për Duan. Ju tha që në Kosovë e keni vrejt, në falë se s'pëm kujtu otë amër, ju e të veç dhe më thoni platformës. Ju e përmenit që në Kosovë ka pas mas shumë të fake account. Ma shumë. Po,
ma shumë se në vende tjera ku jeni prezent. Une që shpeshëm, se une kumë po edhe më thonë platformën e juj në Twitter, si ads ose që kam full njës për ta, une që shë është që në Kosovë shumica përdorin në arenia, se do më thonë mas shumë t'i kemi qasje në Twitter, në Instagram, në Snap, Facebookun, more or less. Mënë përshamu dhe moj veç për oferta pune rastisht që muna mi gjejtë, dhe nuk është që my love life është faqë në atë platformë. Unë po, deshta me të bëa një pytje, por është që a mendojnë që fakti që na kena mas shumë të rini në krejtë që të vene që i përmanë ti, mundet me kanë faktur që bojna fake news, po mëna i fake accounts. Edhe dyta, unë që shpesha, në Kosovë, unë e një, që këtë person që e një atë person, dhe më thonë, krejtë një farë mënyrë një jemi. Këm pas shëshni që kur kanë shku në Amerikë work and travel, ose në Gjermani me work and travel, kanë hopë Tinder edhe kanë pas profil legitim, që më thonë që është ta monitynë, ama për shumë në dua kanë hop account fake për me bo meme material, me generate memes, se i kanë shkru e lire si persone, dhe kanë thonë, hej, bukuroshe, naj, kësi line. A me nënë që kjo fakti që në Kosovë është shka shumë rini, edhe është vendi vogël, dhe mundet me ndiku që mos me qenë mjaftu shumë të lirëshëm, që jo që se kanë edukatën që e përmene që e kanë Gjermani, po nuk ndjehen mjaftu shumë të lirëshëm, se me ndojnë që mundet me qenë judged, prej rinis që janë të dash me lip love life ose partner me një platforma. Me ndonë që shikje mundet me ndiku pse në Kosovë ka ma shumë fake account se sa në vane tjera që është dua prezente. Definitivisht. On top of that, tash, interesi i një shqiptarit jashtë venit, për më bashku me një shqiptarit shumë i malë, se një shqiptarit me njës Prishtinë, më bashku me një shqiptarit. Njëtën ko, që që të sejke dhe ti, vetë fakti që Kosova është e vogël, njihemi edhe njihen jashtë, e krijon atë situatë që po duam, edhe chat feedback-i kena marrë shumë shpesh. Po duam e kthyer çka është dua, po s'po duam e himë fytyrën tëm. Po duam e jeft që spajtohen me ju. Exactly. Kështu që ma mërmenja që nuk është një arsye, po të keqë të arsye që në cekin definitivisht. Pytje, follow-up, qa më mënëndri me bua jo si platformë që me mënu me ndryshu që të mindset të rinis, ose me jep si tutorials që qysh mërët me ndiku për të mirë dua, adën të kë rinia. Se për shambull, une nuk jam mjaftu shumë convinced që me hapë një dua, dhe pëse në ashta që më thonë një me hapër për shumë mundësi tjera, me pas partner, me gjejt partner, për shumë në Twitter, jem shumë alirë me komuniku me një stranger, se sa që me noj me him të amën në dua për me komuniku me një të panjohër. Qa është, qa po merë një jo, se aktivitet, ose që shpe me ndonë një jo si dua, me qëfar settings. Unë e së pajtojnë, vabë që apetë shumë mirë, se ti ki gudzim edhe ki vetbesim, ti nuk e në dua. Po. E ata që qëllin fake accounta edhe që shkrujnë në shrejf ta, sa ta s'kanë vetbesim edhe nuk kanë gudzim, se e dinë vetë që shkretojnë. Ose ju ndërrit në qatë farfrime familjore që boba e nona vetë i ka thomë që leguje se ti zdinë, të njëtën e vetë edhe nuk ka vetbesim. Nëse ti s'je dakord, ta tregoj edhe ligjërata kur më kanë në fakultet në Austri, çka ka pas kënej balkonit kur vullnetor s'e nçu. Edhe pse kanë ditë perfekt. Austria këtu që ishe me dy lafe, a i deshna se si adike. U që kështë aty mësë, kështë aty u kritikoj, kështë aty se merë ke kritike në ofendim. Na kritike në morim ofendim. Kjo këtë bojnë me mentalitet. Gjëna se këtë ashtu një psikologi, ose një sociolog, me na spjegu pak ma shumë zunë, se arkitekt zdi me ta definu më mirë. Po, dhe më thonë, unë përmendoj që në ta shërinia, të pak në gjenërata jam e 20 diqka vjetë, jënë shumë të hapër me pas edhe një mundësi shtesë për me gjerë partnerët mënë shumë. Po, une të pak të në shrekun pa prezentime në duas, nuk ka qenë shumë tërhets, ose nuk ka qenë shumë convincing, shumë i besu shumë për mu. Se përshamull shumë prej reklamave që i keni bo, jënë këthyn memes, edhe une për vete, ma shumë i kom njoft juve për mes memes, sesa për ato që keni dasht ju me për aqit vetë si dua. Përshë që a jeni të e pas një ekip ju, që ka mu marë në të ardhmen në mënyrën që shkeni me për aqit, që me pas ma shumë, dhe më thonë, accounts legitim dhe ta më në përdu. Më zidojdojnë të mu për gjithë, edhe kësha bu një përmbyllje,
Për faktin që kanë ardhur pak pica edhe me vazhdu diskutimin, masane edhe kështu jashtë kamerave edhe Facebook-ut, po ajo që du me thonë është që dua është një biznes i ri edhe nuk e ka mision vetëm lidhje në njerëzve, sigurisht e ka edhe pjesën e lidhjes bizneseve, komunitetit shqiptar, edhe e ka që atë social benefit për cilën na bisedum, edhe unë uroj që edhe bashkë angazhohemi edhe si CK dhe komunitet që dua me qenë një shembull i mirë i përdorimit rrjeteve sociale cila kthen rrjetin social në benefit. Edhe misioni vet duhet se ka qëllimin social, kështu që është në vitin e parë hala po më duket themelimit, kështu që ka punë sigurisht mjaft shumë edhe çdo kontribut i joni po mënoj për një biznes tonin, qoftë dua, qoftë një tjetër, është po foli kritik konstruktive, kishmi ndihmu edhe këtyn edhe neve për me kriju një biznes të mirë, i cili me të vërtet i kishë adresu edhe këto dilema që sot i diskutum, mirë po edhe me qenë biznes i cili nesër kryon vendet punës, dhe mos me hi njështë në Facebook me lyp vendet punës, po me pas platformën e gashme. Talan, të shkurt në ashtar një përgjigje, edhe masiju në pak një closing remarks. Po, qyshet se kjo rani, kam dua mas një vite në që lancu, ideja është me tabuizu, me hek tabuen e dating, in the first place. Ta është na kena hi me një farë mënyre online dating. Në më to pjesa që të diskutimin shije që dating, online dating është tabu, se nëse mendon njerë që vetë besimin, nëse nuk e ka hinë online edhe që aty janë njës dating, që aty janë njës tabuja e shëshrisë tonë. Që aty me mënyrat ndryshme si ekip, me mujtë online, me mujtë me podcasts, me hekit tabu, me folë për dashuri, me folë për dating, që ajo është pjesë e vizionit të duat si pjesë e vogël, që ka shumë punë, që që të cekë më randiki, është akoma fillimi, edhe, ja, të të cëpare. Po, edhe një pikë ke që ka bën ekipi, tash, na menojnë ose që ka përshojnë mrena komunitetit të duat, me shumë mënyra edhe mrena aplikacionit kena me pas mundësin që nëse ti e ki një profil me 3-4 fotografi, nëse ti e ki një profil që e ke shfaq që danët, kush je, shka po banë, ti vetëm që ata një askimi po. Të më thonë, është tina atë rrethin e pastrimit të komunitetit, mrena komunitetit. E ki mundësin të mrena komunitetit me, nëse e shen një fake profile, mi në rend me hi edhe me thonë, hey, it's a fake profile, nësë që ta një asë në përdojna mi po. Në aplikacion. Dhe me tha, nga ona e produktit, që këna mujt me ba, we are already doing, ja këna veç që këna njës për qatë rejtëm, edhe nga ona e marketingut, ka shumë pun për me hekit tabu. How is it going so far? Aplikacioni vetë... Ato më agat me pizza, së tashë. Së të regoj që tashë. Apo ka pun vitit. Ka jo bëtë të dofë morë fjollë në pëspjallën asë. Po biseduhet mes... Tre persona vaj që ka u visedu si edhe sofët video, në më dhe se që farë ka me bëndë që me qenë më adiktiv. Po të nxelisht. A jetë të bëndë dizajnin që me ka një vashën personit që e përdur, a jetë... Ja, si të mardosh dush me dalë për aty, certifikatën e martesis s'ka me najtë aty. Me s'ke nua dhe... Nuk u zëm me najtë, diplomën. Ha? Se ka, për të më të ndirë... S'ka, s'ka, i qarë, ja, ja. Ka që janë dy gronë ka personat është? Kry, martosh, e merë certifikatën, e qënë në zyre duhet që të të Slovenia Sporti edhe delë. Veç nëse bëhet shumë adiktiv, falë që më ndërhyrë, nëse bëhet shumë adiktiv, edhe nuk dalje. Tani du të po një emision. Vare, dhe mundet më konë adiktiv. Mundet vare, qysh ka punë, visar. Unë e kësha pas qef me përfundu për ata që na kam përcjell në Facebook dhe rrjetet sociale, nuk e kemi pas qëllimin me zgjedh ndaj dilem, kemi pas qëllimin me diskutu, diçka kemi qëllu, diçka ja huqim, kemi mja huqa pet, kemi ja qëllu, dikon, thjesht kemi pas qef me nxit një mendim kritik edhe për ata që na kam përcjell, edhe, bravo, mirë ja bunë, edhe pita, lele, mirë, s'ka lidhje. Tash po vazhdojmë pa kushim, shihemi në Business Tuesday të radhës. Faleminderit shumë për pjesëmarrje dhe vazhdojmë diskutimin.